Kam dëgjuar disa njerëz të thonë se historia është një rreth i madh që vazhdon të vijë rrotull e rrotull e rrotull. Kjo nuk është e vërtetë. Historia është lineare, po lëviz shpejt përpara drejt një fundi të rëndësishëm, një finale e madhështore. Dhe kjo finale madhështore është fundi, kthimi i Krishtit. Në këtë seri mesazhesh, unë do t'ju flas për këtë nga fjala e Perëndis. Na ndiqni. Shumë nga shëmbulltyrat e Jezusit na flasin për rëndësinë e punës pa lodhjeve të zellshme, rëndësinë e arritjeve, rëndësinë e të dhënit vullnetarisht. Çështja e të marrit me forcë nga ata që punojnë shumë ta shpërdorosh në një program shtetëror, siç po shohim të ndodhë rëndom sot, bie në kundërshtim me shkrimin. Shkatërron vetë dinjitetin me të cilin Perëndia na krijoi. Më dëgjoni me kujdes, ju lutem. Kjo është shumë e rëndësishme sepse ekziston një problem i madh në kishat tona sot. Ekziston një problem i madh në komunitetin e krishterë sot. Në kisha ne kemi zhvilluar një pikpamje me keqardhje të krishterimit, që ka lënë jashtë një nga aspektet më të rëndësishme të jetës, një nga aspektet më të rëndësishme të ekzistencës sonë, që është puna. Gabimisht i kemi mësuar të tjerët që Zoti i përket të dielës dhe pjesa tjetër e javës na përket ne dhe punëdhënësit ton i përket dikujt tjetër, është krejt e gabuar. E gjithë java i përket Zotit. Çdo orë e çdo momenti e çdo ditë i përket Zotit. Ja përse apostulli Paul e mbylli letrën e dytë të Thesalonikasve duke u fokusuar në atë aspekt të rëndësishëm të jetës që quhet punë. Po ta vini re pasazhin, le t'i hapim Biblat, 2 Thesalonikasve kapitulli 3, filloj me vargun 6 deri në fund. Ky është pasazhi përmbylljes i kësaj serie mesazhesh, fundi i historisë dhe ju, nga e dyta e Thesalonikasve. Dhe në këtë pasazh Paul shkon deri në atë pikë sa thot se ata që janë në gjendje të punojnë, por refuzojnë të bëjnë, dalluar nga ata që nuk mund të gjejnë punë, mirë, dua të jemi qartë për këtë, nuk dua që ndonjë të më keq kuptoj, po më ndiqni, po më dëgjoni, amen. Ai po flet për personin që mund të punoj dhe ka punë, por refuzon të punoj, ai thot se duhet mbajtur larg. Le të jemi të sinqertë me njëri tjetrin këtu. Disa të krishterë kanë një pikpamje vërtet të gabuar për punën. Me të vërtet, ata e shohin si një angari, e shohin si një mallkim, e shohin si diçka, ju e dini, që duhet ta bëjnë. Ajo simbolizohet në afishen ku shkruhet: jam në borx, ndaj punës duhet i futen. Jo, është privilegj për ne të punojmë. Një perspektiv e tillë për punën, jo vetëm që është e kundërta me fjalën e Perëndis, por kjo vjedh nga qënjet njerëzore vlerën instiktive të dhënë nga Zoti që vjen nga puna. Kjo gjë prish nderin e punës. Kjo shpalos përbuzje për atë që Perëndia e quan të mirë. Dëgjoni, nga ana historike, kur besimi i krishterë u përhap në perandorinë romake, romakët dhe grekët gjithashtu patën një pikpamje të ulët për punën dhe të punuarit. E vërtet, e shihnin si diçka nën dinjitetin e tyre. Nuk e nderuan atë. Por Bibla nga fillimi në fund na thot se puna pa lodhje, pasuria, produktiviteti, sigurimi i punës, sigurimi i përfitimeve, të gjitha duhen bërë për lavdinë e Zotit. Dëgjoni, e di që fjala përfitim është negative, por Biblia, sa nga ju e din shëmbulltyrën e talentave, dhe Jezusi e lavdëroi atë që e dyfishoi dhe mori 10, solli 10, tjetri solli 5. Ai ndëshkoi vetëm njërin që nuk bëri asgjë. Pse? Sepse Zoti e krijoi njeriu me një dëshirë të brendshme për të punuar fort, me një dëshirë të brendshme për të prodhuar,
me një dëshirë të brendshme për të konservuar dhe fituar, dhe po, zotëruar. Por përse? Sepse kur ne punojmë me besnikëri, jemi imitues të Zotit, sepse Zoti punon. Jezus i tha, unë veproj dhe ati im vepron. Dhe kur ne jemi imitues të Perëndis, ne i japim lavdi ati. Kam dëshmitar për këtë? Te Zana Filla 1:31 Biblia tha, se Perëndia pa gjithë punën e ti, a i pa atë që kishte bërë, a i pa gjithë veprën e duarve të ti dhe tha se ishte shumë e mirë. Pa veprën e duarve të ti dhe ishte i kënaqur, Zoti e bekoi punën e ti, Zoti e bekon punën tonë. Dhe ne besojmë në zotërim, sepse Zoti është zotërues i gjithë shkaje, dhe ai lejon që të zotërojmë diçka. Jo për arsye egoizmi, jo që ne të marrim gjithçka që mundemi, jo, por që ne të ndihmojmë të tjerët, që edhe ne të mund të ndihmojmë të tjerët të qëndrojnë vetë në këmbë. Te Efesianëve 5:1 Pali tha, bëhuni pra imitues të Perëndis si bijë të dashur. Në fakt, kur ne marrim kujdestarin, ne i japim gëzim zemrës së Perëndis. Sepse së pari punojmë për Zotin, jo për shefin. E shihni qartë në librin e predikuesit, kur Salomoni e gjeti veten duke i parë gjërat nga perspektiva njerëzore, me vetë sytë e ti, jo nga perspektiva e Zotit, kur ai veproi në mish, jo në frym. Midis gjërave të tjera, i prishi punët si mbret, por midis gjërave të tjera, e pa punën dhe të punuarit si mallkim. Por më pas, kur është nën autoritetin e Zotit dhe fillon të shoh gjërat, të shoh jetën, të shoh punën nga pikpamja e Zotit, në kapitullin 3:13 ai tha se puna është dhurat nga Zoti. Dhe në Dhjatën e Re, ne mësojmë se puna është një detyrim frymëror, vërtet është një mundësi për ne të lavdërojmë Zotin, është një mundësi për ne të lavdërojmë Perëndin. Pa dyshim, në këtë kishë të veçantë, në qytetin e Selanikut, kishte disa njerëz dembel, kishte disa në bashkësi që dallonin në bashkësi, dhe Pali nuk na thot pse. Pjesa e rëndësishme është që përtacia e tyre ishte një mëkat për të cilin ata duhet të pendoheshin. Ky është thelbi i kësaj. Pali po kërkonte që ata të pendoheshin për mëkatin e tyre të përtacisë. Në fakt, në këto dy letra drejtuar Thesalonikasve, kjo çështje është përmendur 3 herë. Dhe në këtë pasazh, në pasazhin e fundit 2 Thesalonikasve, kapitulli 3, apostulli Paul na jep 6 stimulues për të motivuar ata që po ushtrojnë mëkatin e përtacisë, që të pendohen për mëkatet dhe të shkojnë të punojnë. Së pari, tërheqje për të mos pasur bashkësi me personin përtac. Në gjuhën e ditëve të sotme do thoshte larg këtyre. Nëse Pali do të fliste në gjuhën popullore, do të thoshte larg këtyre njerëzve. Së dyti, Pali përdori shembullin e jetës së tij si një stimul, modelin e tij, modelin e jetës. Së treti, Uria, së katërti, Harmonia, së pesti, Turpi dhe numri 6 është Dashuria. Le t'i shohim me radhë shumë shpejt. Tërheqja. Pali këtu nuk po u jepte një sugjerim, ai po u jepte një urdhërim. Dhe nuk është një urdhërim për ta nga autoriteti i ti apostolik, por është një urdhërim nga autoriteti i vet Jezusit. Dhe gjoni që farthaj, ne ju porosisim në emër të Zotit ton Jezus Krisht, të tërhiqeni nga ky njeri. Fjala këtu do thot të mbash larg të person, të shmangësh një njeri të tillë, të largohesh nga një person i tillë. Me sentimentalizmin në të cilin jetojmë sot, ne i kemi ndryshuar të gjitha urdhërimet biblike. Në fakt, te Mateu 18, sipas Zotit Jezus Krisht, tërheqja është hapi i tretë në programin me 3 hapa. Këtu Jezusi tha, shkoni te personi dhe bisedoni vetëm me të. Nëse ai refuzon të pendohet, shkoni në praninë e dëshmitarëve dhe bisedoni me atë person. Nëse ende refuzon të pendohet, atëherë tërhiquni prej tij, është stadi i tretë. Përpara se të tërhiqeni, bëjani të ditur personit që kjo është ajo që do të bëni.
Pali thotë se ata që mund të punojnë dhe refuzojnë të punojnë janë të parregullt. Kjo është fjala që ai përdor, i parregullt në disa nga përkthimet. Do të thotë jesh jashtë linje, jashtë rregulli, në kundërshtim me shkrimin. Më pas ai u dha atyre një stimul të dytë, duke përdorur shembullin e tij personal, vetë jetën e tij. Pali kërkoi të mos ishte një barë për Thesalonikasit. Ai kishte çdo të drejtë që të fitonte duke predikuar ungjillin dhe ai mori të ardhurat nga kishat të tjera që e mbështetën atë. Por ai e pa që kjo bashkësi nuk mund ta mbante dot këtë barr. Dhe ai nuk donte të ishte një barr më tepër për ta, ndaj po u thoshte këtë njerëzve për tac: "As ju mos jeni një barr për atë bashkësi. Unë kam luftuar me të për gjithë jetën time, por padyshim që kam luftuar me çështjen e vendosjes së një shembulli në kohën personale të devocionit dhe ecjes sime personale me Zotin, sepse nuk ka vlerë ti kërkoj dikujt të më shënoj orën nëse unë nuk paraqitem në punë. Nuk ka vlerë që të qëndroj këtu dhe t'ju flas për bekimet e të dhënit për Zotin, jo thjesht të vjetën që është fillimi, por dyfisht dhe trefisht dhe vëreni në provë Zotin si që i tha. Jezus i tha, jepni dhe do t'ju jepet një masë mirë, dhe nuk ka vlerë, ju a them unë, që unë të qëndroj këtu duke ju thënë që ka bekime që nuk i shpjegoj dot, ka bekime të pathëna, kur ju ndaloni së dhëni Zotit qindarka tuaja, nëse do të jepni të vjetën pas taksave, para taksave, por bëheni dhënës që shërak, unë nuk i shpjegoj dot bekimet, pa i provuar vetë më para to. Shembulli është diçka e fuqishme. Pali vazhdon të na jap një stimul të tretë, vargu 10. Uria. Uria. E di që Pali është mërësisht i sinqert këtu, kur thotë se kushdo që ka punë, që mund të punoj, por refuzon, le të mos haj. Unë njoh shumë njerëz dhe kam dëgjuar ata të thonë, oh, kjo është e ashpër. Stimuli i katërt që apostulli Pal përdor këtu është harmonia. Vini re vargjet 11, 12 dhe 13. Ç'lidhje ka harmonia me gjithë këto? A i tha se ata që nuk janë të zënë duke punuar fort, bëhen barë. Nuk e them unë këto, e tha ai. A i tha se ata bëhen barë dhe pastaj priren të shkatërrojnë unitetin dhe harmonin e trupit të Krishtit. Për tacët merren gjithnjë me thashëtheme dhe thashëthemi krijon gjithnjë munges harmonie, unitetit dhe mospërputhje. Rreziku i këtyre vagabondëve, Pali po thot, është që ata jo vetëm që krijojnë munges harmonie, por bëjnë që edhe besimtarët që punojnë fort të mos jenë të aftë të gjykojnë se cili është vërtet në nevojë, cili jo. Problemi është që kur njerëzit lodhen, raskapiten dhe këputen, ata priren tifusit të gjithë të njëjtën kategori, dhe ne nuk duhet ta bëjmë kur këtë. Gjithmonë duhet të fokusohemi te ata që janë në nevojë dhe gjithnjë duhet të jemi gati të ndihmojmë ata që janë në nevojë dhe nuk mund ta ndihmojnë veten. Është tetë e rëndësishme që ta kuptoni këtë, sepse ne jemi thirrur nga Zoti për të ndihmuar ata që janë vërtet në nevojë. Ne jemi thirrur nga Zoti të japim bujarisht atyre që vërtet kanë nevojë. Ne jemi thirrur nga Zoti që të kujdesemi për ata që vërtet nuk mund të kujdesen për veten. Kjo është fjala e Perëndisë. Më pas, stimuli i 5, që Pali përdor, vargu 14, është turpi. Turpërojni të paaftët. A e nuk përdor fjallën të paaftë, por jam i bindur që e kuptoni qëfar po them, qëfar a i po thot. A i po thot se individualisht dhe kolektivisht, a i person që refuzon të punoj, duhet turpëruar. Ne nuk e përdorim atë fjalë. E di, por është një fjalë fuqishme biblike. Pse? Cili është qëllimi? Pse do Pali që një person të ndjej turp? Sepse ai do që kjo gjë ta çojë atë në pendim. Ky është qëllimi kryesor. Jo që ti ndëshkoj, por që ti drejtoj në pendim. Vetë qëllimi i disiplinimit, që është një fjalë e keqe për shumicën e kishave sot, është ti drejtoj njerëzit në pendim. Si e mbroni ndryshe tufën nga grapit qartë, të turpërosh dikë mund të jetë një motivim të jetë i fuqishëm. Kur isha një adoleshent rebel, pjesë e një familjeje që jo vetëm ishte shumë e njohur në qytet, por ishte e njohur për perëndishmërinë, unë mendoja gjithnjë
turpin që do t'i sillja emrit të familjes time. Dhe lejomunit ju a them pikërisht tani, edhe në rebelimin tim, ishte një motivuar si fuqishëm, së gjashti, vargo 15. Pali e bëri të qartë për para se ta mbyllë të çështjen, që ne nuk duhet ta urrejmë kur atë person. Mos kini mëri personale ndaj ti, mos u zemëroni me një njeri të tillë, por duhet ta qortoni me dashuri atë njeri. Te Galatasve 6, një apostulli Paul tha se nëse dikush kapet në mëkat, ju që jeni frymorë duhet çfarë? Ta qortoni atë me butësi. Motivi ynë duhet të jetë gjithnjë ndërtimi i këtyre individëve. Gjithnjë, ne duam që personi të pendohet dhe të kthehet te Zoti, dhe më pas do të hapim krahat dhe do ta mirëpresim. Ja pse Pali e mbyll me një lutje për besimtarët e kishës në Selanik. Një lutje që Zoti i paqes t'u jap atyre paqe në çdo rrethan. Me paqen dhe hirin e Zotit që vinë vetëm te ai person që beson dhe mbështetet te Zoti sovran i dashur. Ndërsa historia shkon drejt fundit, ndërsa presim zbulimin e ardhjes së Krishtit, ndërsa presim fazën e fundit të shpengimit, ai tha që gjatë kësaj kohe pritjeje, paqja dhe hiri i Zotit do të banoj të ai fëmijë i bindur. Si? Sepse Zoti vetë është në paqe me veten. Ky është ai, ai është në paqe me veten. Zoti nuk është asnjëherë i stresuar. Zoti nuk shqetësohet kur. Zoti nuk është kur në ankth. Zoti nuk ka kur frikë. Zoti nuk është kur i pasigurt. Zoti nuk është kur në rrezik. Ai është gjithnjë në paqe të përsosur dhe në harmoni me veten. Dhe ky është lloji i paqes për të cilën Pali lutet që të jetë te çdo fëmijë i bindur i Perëndisë së gjallë. Që e gjithë trazira që Satani hedh te ne dhe që rrethana të hedhin te ne, të mos e prishin paqen tonë të brendshme. Sepse është hiri i Zotit që na gjeti ne në mëkatin ton, është hiri i Zotit që na shpëtoi nga mëkati, është hiri i Zotit që na mban deri në fund kur të shkojmë në shtëpi në parajs. Amen. Amen. Paqe dhe hir.